I thonë, e vërteta jonë është e vërteta jonë, po jo të vetmit, që të gjuash. Kush? Nuk e maj mesh. Ja, ja, se maj mesh nuk e diskutoj. Po, mundam me fola jo, se nëse s'doni s'po folim mish, po për lëm. Tash ta kryj. Po jo për lëm as, ti prej mes po dishën se unë për lëm. Po do të nuk kam ka lëmë ta kryj argumentin dhe pja japi fjalën. Kur morat ti me armën mirë. Për me diçka për tani. Tjetra çka un po them, kur po them e ka vendos diskursin dhe hegemonin, un nuk po them që njerëzit janë tutut pe Albinit, janë shitën dhe janë blem, janë të nënshtruar. Po pavë dëshëm përfundon në një logjik, ajo që quhet shpesh edhe mindset, në mënyrën se menduarit të gjërave dhe artikulimit. Nuk ka rëndësi apo thu fjalën e njëjtë, po mënyrën që është logjikën. Për shembull, kritika ndaj neve tani kë, ju jeni të fiksuar ndaj Albin Kurtit, edhe ju s'po mundi me kriju identitetin. Kjo mund të jetë vërtet. Vesh lem ta shpjegoj çu shunesh. Jo, nëse kam plan nevojë. Që po, unë nuk kam. Se po ke ti marr 300 që po voni shumë mirë. Jo, jo, fare, vesh çapo thamë ne kështu është. Hek në Albinin dhe vetë vendosin për i pushtetit, unë ju garantoj që s'flasë për ta. O shumë e thjeshtë. Jo, mëra e ki ti që i ki prunë. Jo, jo, po pritë. Po po, se ti ki prunë. Si se sekretar kanë fuqi, ata kanë me qeveris me vendin. Për pjesën e pa vedishme të mentalitetit, apo për këtë mentalitet pa vedishëm, veç ju e një të vedishëm, dhe rranë që po e shini. Apo këtë të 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 Unë nuk thash vishna, jam njeve. Po, në pytin që më tatë, a e një opozita vetë me vërteta, unë thash jo. Opozit du t'jemi gjithë, se se shojmë opozitën, në kemi një qasë. Fole për mindsetin, fole për pjesën e pa vedishme, po del që ju që po e kritikoni jeni vetë me vedishme. Ata po edhe përgjithë dhe fjallin për i mërante. Jo, po duke sigur ta... Unë nuk besoj që duhet mu përgjithë, duhet mu përsërit.